Në zonën turistike të Shirokës u prezantua projekti mbrojtja faunës dhe biodiversitetit të liçenit të Shkodrës. Pjesë e këtij takimi ishte organizata menaxhimit të peshkimit në liçenin Shkodër. Drejtori i zonave të mbrojtura ndërkohë i pranishëm Agim Dardha tha se bashkëpunimi i të gjitha institucioneve është i rëndësishëm, ndërsa theksoi se në liçenin e Shkodrës nuk do të lejohet hapësirë për kundravajtje. Qëllimi i administratës tonë është bashkëpunimi me gjitha institucionet për mbrojtjen e specive të veçanta të liçenit Shkodrës, dhe jo vetëm. E gjithë e dim që liçeni Shkodrës është një rezervë natyrore mbrojtur për pjesën shqiptare, se pjesë e Malazezë e ka park kombëtar. Ne në bashkëpunim me institucionet e tjera do të vazhdojmë punën që në liçeni Shkodrës mos të kenë kundravajtje dhe shkelje të ligjit, si me ndalimin e gjuhëtisë. Nga ana e tij, koordinatori i këtij projekti Arjan Çinari u shpreh se ruajtja e peshkut në kohën e shumimit është mosetike. Në kohën e shumimit të bëhet një ruajtje sa më e mirë e species së krapit. Pasi është një kjo specie me vlerë ekonomike për peshkatarët e liçenit Shkodrës dhe për ekosistemin vet të liçenit Shkodrës. Nuk mund të themi kurse nuk ka, por puna e jon nuk do të rresh asnjëherë deri në eliminimin e gjuhëtisë palishme. Gjatë këtij takimi u diskutua njësër tematikash, teksa specialisti i ardhur nga Tirana, Roland Kristo, u ndal tek legjislacioni shqiptar mbi peshkimin, mbrojtjen dhe shfrytëzimin e qëndrueshëm të burimeve peshkore të liçenit të Shkodrës. Projekti mbrojtja faunës dhe biodiversitetit të liçenit përfshin mbrojtjen e krapit për një periudhë 6 muajore, si një nga vlerët e rradha të kësaj hapësire ujore.